Ndrego pak për Balin, për këto kultura, se jam shumë kurioze të di. Të pak të jam në atë fazën edhe unë që duhet të eksplorohet dhe të dhe gogja, po nuk më ka vajtër akoma dëshira për dikur në më dërshë të lartë, jam akoma të Europa. Ndrego pak për qefet, për udhëtimet, për kulturën, për kulinarin, shfrantësove, apo i, po i sjellë në Shqipëri këto gjëra, se shumë rëndësishme. Është absolutisht shumë rëndësishme, një nga arsyet që unë vajta në Bali ishte dhe ushqimi që ato konsumojnë, i cili është gati 99% bio, sepse përfshin frutat më shumë. Mëngjeset atyre nisnin me kokosin. Me arën e kokosit. Me arën e kokosit, që ne këtu konsumojmë ujë që nuk e dim nga vjen, që rinë në një shishe prej plastike, ndërko që në Bali nuk përdore absolutisht plastika, vetëm letra. Bambu, ose letra. Bambu, më shumë, kishte bambu, absolutisht. Kishin goxha gjëra interesante. Orizi ishte gjëja më e famshme në Bali. Kishin plantacione të mëdha me oriz që i prodhonin vetë. Pastaj për sa i përket kulturës, ato nisin mëngjesin me lutje. Okay. Në çdo vend që shkoje, në për lokale ose edhe në pazarin e tyre që kishin. Nisin me lutje, po kishin disa lloj mënyra shumë të bukura. Nuk e di, mblidhin lule dhe thurnin shporta. Po. Dhe në përshporta vendosin edhe kështu si temian. Po, temian, po. Po. Edhe bonin atë lutjen për t'i shkuar mbar dita dhe për t'i shtuar njerëzit që do vinin të konsumonin. Këta aziatikët janë jashtëzakonisht shumë të lidhur me natyrën. Janë shumë me natyrën dhe janë tmerrsisht shumë shpirtëror si. Është vërtet. Si persona. Njerëz. Janë absolutisht dhe kjo ishte edhe një nga arsyet pse unë shkoj, sepse doja të lidhesha më shumë me anën time spirituale. Dhe ajo gjë që më pëlqeu është që ato sado të varfër mund të ishin, pozitiviteti i tyre ishte në maksimum. Energjinë që të jepnin ishte absolutisht fantastike. Dhe thonë të bonin ta doje jetën. Të bën të dëshiroje për të jetuar. Të dëshiroje absolutisht. Sa e vështirë ishte për ty kthimin në Shqipëri? Shumë i vështirë, mersi, shumë i vështirë. Edhe është shumë e çuditshme sepse në momentin e parë që unë hyra në Shqipëri, unë u përballa me shumë negativitet për fat keq. Nuk e di pse njerëzit janë kaq të frustruar. Në këtu në Shqipëri. Këtu në Shqipëri. Nuk e di, domethënë pse kemi kaq halle, nuk është se kemi halle, ne i bëjmë vetë hallet. Jo, më na i bëjnë shtetet, qeveria atje. Sepse ata ishin shumë më të varfër se ne. Atje ishte gati një pjesë e madhe, ishin të huaj, domethënë kishte shumë të huaj. Dhe varfëria e locals ishte tmerrsisht në grada të larta. Por nuk e tregonin atë lloj varfërie, sepse ishin të lumtur, ishin të qetë për jetën. Ata çdo ditë që nisnin, thoshin faleminderit për jetën që kam, sot për ditën. No. No, sa bukur. Sa qëndrove ti atje? Një muaj. Po një sekonda, nëse ti pas ke shijuar kështu vend. Do të shkoja, absolutisht do të shkoja që të konsumoj edhe ato fruta dhe tash. Ja, pra, po, jo, okay. Të konsumoj ato fruta të origjinale. Ishin pushime të shtrenjta për një muaj? Se duam ta dim të tani. Kanë kushtuar? Kushtuan shumë? Duke, nëse me mënyrën e jetesës që bëja unë, sepse unë kam kaluar më tepër në konsumimin e fruta për imeve dhe nuk është se ishin absolutisht të shtrenjta. Atë nuk shkojnë për këto restorante fancy e tjerë tjerë fare. Absolutisht. Unë këtu për shembull e blej dy fishin e kokosit që blej atje. Mirë, se është edhe prodhim vend. Është absolutisht, po komplet ndryshe gjithçka. Shumë erë më lirë se sa një vend në Europë që mund të shkosh. Me kishe me pushimet tani. Jo. Sa shkuam për qefin tim. Jo se u dystova atje dhe kujton që s'do të të gacmoj, vërtet ka shoqe po. Po të ishte, po të kishte qenë ndonjëri nuk do kishte qenë kaq shërbë, kishte qenë kaq shumë. Ti nuk e di. Ta themun. Gjithmonë do ishte po kjo pa, jo po kjo, po kjo. Hajde se kshu është, gjithmonë kur shkon me pushime me partner. Ja, ja, kisha shkuar absolutisht për qefin tim, për të ndëjtur me veten tim e rahat. No, sa mirë. Okay. Me flirt atje, kështu pati nduash. Po. Me si quhen balez, balinez, balinez. Jo, kishte kështu, kishte shumë të huaj, absolutisht shumë, kishte nga Australia, shumë amerikan, gjithashtu. Fiks.